Po gjithsej një ndeshje që na vlen shumë besoj për shkak se është në sajë të përgatitjeve që bëjmë këtu në Turqi. Jam i kënaqur me angazhimin e futbollistëve edhe pse disa momente, domethënë ekipi ka probleme fizike, domethënë akoma nuk i kemi gjendjen më të mirë, edhe lodhja e bën vetëm për shkak se jemi në fazë, por në përgjithësi jam i kënaqur me angazhimin dhe sjelljen e futbollistëve në fushë. Është shumë e qartë se kërkoni futbol agresiv. Sa është përgjigjur skuadra në këto tre ndeshje kontrolluese, duke llogaritë edhe atë me Skopje në Tetov? Kemi momente, domethënë, kur dukemi vërtet mirë sa i përket agresivitetit dhe sa i përket presingut lart, po pas një kohë pastaj na shfaqen problemet lodhjes, si janë edhe normale për këtë pjesë të përgatitjeve. Gjithashtu gjatë gjithë këtyre ndeshjeve ne kombinojmë formacionin, mundohemi të japim rastin edhe futbolistëve më të ri, me qëllim që shohim edhe gjendjen momentale të tyre, por në përgjithësi besoj që me kalimin e kohës, ndeshje pas ndeshje, sa i përket freskisë fizike do jemi më mirë. Edhe pse kemi akoma kohë për përgatitje, bazuar drejt tani, a duket skuadra e gatshme fizikisht për të ndjekë futbollin që kërkoni e për të cilin duhet nivel i lartë i përgatitjes fizike? Nuk mund të them që jam i kënaqur domethënë me vrapimin e skuadrës, duhet të bërë akoma punë, por megjithatë duhet të merren parasysh gjithë komponentat, si fizike, pastaj edhe ndryshimi i fushave, pastaj edhe kushtet krejtësisht tjera. Edhe stërvitjet janë të intensitetit shumë të lartë me distanca në ditë, por besoj që në kohën e dur do jemi të gatshëm që presim kampionatin.